Gjykata kushtetuese në Karlsruhe ka nisur shqyrtimin e një çështjeje, lidhur me kushtetueshmërinë e pjesëmarrjes së Gjermanisë në planin e shpëtimit të Greqisë, Irlandës dhe Portugalisë. Një grup akademikësh gjerman pretendojnë se kjo pjesëmarrje shkel kushtetutën e vendit dhe duhet të bllokohet. Në anën tjetër, ministri gjerman i financave i ka hedhur poshtë pretendimet, duke theksuar se të gjitha paketat financiare të shpëtimit janë realizuar përmes një baze të fortë ligjore. Ankimimi në kushtetuese vjen në kohën kur vijnë negociatat brenda Bashkimit Evropian për një paketë të dytë ndihme për Greqinë me vlerë 120 miliardë euro. Analistët theksojnë se vendimi i gjykatës është i paparashikueshëm, por sigurisht që pranimi i ankimimit do të krijonte probleme serioze politike në Gjermani, të cilat do të përhapeshin në të gjithë eurozonën. Megjithatë, ekspertët shprehen se çdo vendim i gjykatës nuk pritet të bllokojë në mënyrë të menjëhershme pjesëmarrjen gjermane në paketat e ndihmës. Akademikët pretendojnë se paketat e ndihmës janë kundër disa neneve të kushtetutës gjermane dhe asaj europiane, që referojnë të drejtës për pjesëmarrje demokratike deri tek mbrojtja e pronës. Ata shprehin se ai gjithashtu shkel klauzulën e Bashkimit Evropian kundër shpëtimit financiar, ku thuhet se as BE-ja dhe as vendet anëtare nuk duhet të marrin fonde qeveritare. Së bashku me FMN, BE-ja ka miratuar paketa për Greqinë, Irlandën dhe Portugalinë me vlerë totale 273 miliardë euro.